Unë në pjesën e dytë, me thonë drejtën dhe këto të janë specialista, do të thonë që real të kësaj fushë, po si tifoz ose si dashamir, si sportdashës, e ndjeva që Tiranë kjo Partizani kishte më dëshirë për të fituar pjesën e dytë. Pjesën e parë ishte, do të thonë ashtu si tham, Harjani trajnerët. Ishte më ndryshe, kurse pjesa e dytë unë pash që Partizani sigurisht kishte më dëshirë për të fituar. U lodhën ato Tiranë, sa nuk di edhe gabime foshnjore që si bën askush, domethënë edhe ne kur luajm Calcedo, ralli bëjmë, më thon drejtën. E lunë një herë? Po qëllon. Kupton? Edhe jemi më të përqendruar kështu. Po, po patjetër. Po Calcedo sigurisht. Dhe po Tirana, domethënë nuk e di. Besoj që ka diçka që nuk shkon. Po shikosh atë këto kaq shumë gola se unë nuk di se si qëndron atë vend. Se të duan 33 takime janë. Po pra, dhe unë nuk di si qëndron atë vend. Nuk e di si qëndron, domethënë në atë renditje. Po çon si ka më vendi, po prapë është ka qenë vetëm në katërt. Po pra, me gjithë këto gola nuk e di. Se di fare, do të thotë çallogari është bërë. Ka shënuar shumë. Po nuk ka, po shumë të gjitha. Edhe më shumë se vendi i parë. Po. Ka shënuar 53 gola. Dakor, dakor. Shumë të gjitha. Po i referoheshim pak po në ekuilibër. Po un them që Tirana do të ketë mundësira të tjera, po mendoj që Tirana ka kaluar në momente krize. Dhe kriza i ka zgjatur shumë gjatë.